Tëqysh ne këndojm, tëqysh këndojm. Na sjell gaz e haret, shifin gëzim. Kur këndojm, këngën tonë. Spota e rozit, pota e rozit. Sa lumturi, kur mishte tu i ke pran. Poronica kaltroshi, ariu e zoti lis. E gjithë kjo është pota e saj. Kaltrosh, ma jep dhe njerë kapsën e balonës. A rindot, Rozi? Edhe pak, së shme lartë. Oh, po këna që shë aqë shumë e balonën time, sa që nuk e pash fare e pëmën. E kapa! Samir! Oh, që në kapishur pak. Mos u mërzit, Kaltrosh. Do të rregullojmë. Vetëm më premto, mos angresh më poshtë pëmëve. Premtoj. Çfar po ndodh? Duket se dikush ka nevojë për ndihmë. Ndihmë! Lola, si është puna? Është Tedi. Po nuk po shoh askund Tedin. Me ujë. Lola e vuri Tedin në parmakun e urës dhe ai i ra poshtë. Jo, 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 Arush i vogël, ti nuk duhet t'i afrosh në asnjë mënyrë ujit. Ne duhet të gjejmë diçka për ta kapur Tedin. Po sigurisht, kapsën e balonës. Ti e gjete, Kaltrosh. Mos më lëviz Tedi. Oh, Rozi, ti e shpëtove Tedin tim. Të faleminderit, Rozi. Unë e shpëtova bashkë me Kaltroshin, se ai dha Eden. Kjo kapse është e tia. Lola, gjithçka në rregull? Dëgjova që përtite. Heroin te mi. Heroin? Rozi dhe Kaltroshi shpëtuan Tedin. Edhe unë mund ta bëja atë. Super Rozi, super Kaltroshi. Ata nuk janë superheronj. Ata nuk kanë as rroba superheronjsh. Kush do mund ta shpëtoj Tedin? Që nesër, kushdo që të shpëtohet, të më thot mua, mirë? Tara! Ha, si të dukem, Kedër? Mino, përse ke vendosur maskë? Sepse unë nuk jam Mino. Nuk je? Jo, tani jam super Mino. Po shkoj të gjithë dikë që ka nevoj të shpëtohet. Dhe t'ju tregoj të gjithve se unë jam super heroj këtu. E jo, Rozi! E sot mia do të jetë një ditë plot surpriza. Oh, përshëndetje, djaloshi Mino. Përse po nxiton? Un jam Super Mino dhe kjo është autominoja ime. E po, mirë. Kërkoj dikë për ta shpëtuar. A mund të më shpëtosh mua nga zhurma? Nuk po vë dot gjumë në sy. Po unë po them për shpëtim të vërtet. Po të shikosh rrotull, do të gjesh dikë që ka nevojë për ndihmën tënde. Heroi Mino. 1 2. Ku jemi? Tani mos u largo, Arush i vogël. Nuk dua të të humbas nga syt. Mirë. Super Mino do t'ju shpëtoj të gjithve. 10. Ha, ja ku e ke, Lola. Ta shpëtova Tedin. Pra i s'kishtë nevoj ta shpëtoje, sepse Tedi po fshiej. Oh, s'kishtë nevoj për ndim? Mund të më ndimosh të gjej ariun e madh dhe ariun e vogël. Ku ka fshetas? Po superherojnë nuk luajnë ku ka fshetasi. Ha, Super Mino do t'ju shpëtoj të gjithve. Mos doni t'ju arregulloj balonën? Ne rregulluam, apo jo, Kaltrosh? Duket si e re. Askush nuk e do ndihmën time. Mund të më ndihmosh mua të ngrej këtë? Kjo ishte. Nëse Kaltroshi t'i ngec përsëri balona, unë do ta shpëtoj.
këtë herë do t'jem unë heroj, Super Mino. Më fal, Kaltrosh, por e shoh se nuk po frenera. Dhe aty rrotull ka shumë pemë. Nuk dua që balona të ngecë përsëri. Super Mino në shpëtim! Balonën tënde e bëjun të fluturoj. Vërtet? Shkëlqyeshëm! E kujti duhet era kur keni Super Minon? Bëj kujdes, mos i shko afër pemëve, Mino. Kjo balon do të ngjesh te këto pemë. Oh, balona ime! Ngjesi përsëri! Samir! Desha, oh, sa keq. Po i them Rozit, ajo do ta kap me kapse. E çfarë të duhet Rozi? Ti ke Super Minon! Ashtu do ta grisësh. Ndal! Dra duhet kapsja! Duhet a ullë parë se t'virozi! Po ullu! Po ullu, moj! Balon budalashe! Sa bukur që e bën balonën të fluturoj, Mino! Po ka ngjecur! Të gjithë e kuptojnë këto, Boronic! Sa? Më duke se ke nevoj pak për magjin e Boronicës. Jo, jam unë ai që duhet ta ul balonën. Është Super Mino ai që shpëton të gjithë. Super Mino! Ta shojmë nëse do qeshësh kur të kesh nevojë për mua. Super, Super Mino! Po ulu poshtë. Po kjo bërë një zapë, se po qështë tani? Po kotë, të kemi Mino. Ja, me këtë mund të kapësh. E kapa! Tada! Kjo balon u shpëtua falë Super Minos! Oh, po kjo tani është grisur. Po ti paske fluturuar për sëri mes pemve, Kaltrosh. Në të vërtet, është i gjithë i fajim. Doja që balona e Kaltroshit të ngeste dhe të shpëtoja unë si një superhero. Dhe më thënë, ti e paske bërë me qëllim këta? Po, kërkoj falje, Kaltrosh. Të premtoj që do e reguloj. Nuk qën kam edhe e superhero unë. Rozi, Mino, a e keni para rushin e vogël? Pse, a nuk ishte me të? Jo, ne po luanim ku kafshetasi. Dhe tani nuk po e gjej dot. Atëherë do të gjejmë ne. Si thoni? Sigurisht. Unë të sheshilorave. Ju shikoni të klisharset. Mos u mërzit, Ari i madh, do të gjejmë. Ari i vogël. Ari i vogël, ku je? Arush i vogël. Po e nuk shën ka këtu. Duhet të gjej pa tjetër. Êshtë këtu? Më vjen keq, jo. Mos u frikso, Arima. Ariu i vogël nuk ka humbur. Diku këtu rrotull është ngatruar. Arush i vogël, po ku je kështu? Po kjo është e çuditshme. Dikush është e labirinti. Kështu më duket. Arush i vogël, a jeti këtu? Arush i vogël! Këtu! Arush i vogël! E dija që do ishe këtu! Mino! Heroj! Ej, Ari i vogël! Shkojmë të tjerët! Të gjithë po të kërkojnë ty! Unë i thash ati që të mos lërgohë shumë! Arush i vogël! E gjitha në labirint! Më premtoj që nuk do të largohesh më kur vetëm. Më fal, Ari i madh. Po nga e di ti se ku ishte ai? Unë pas flamurët që po ndryshonin. U tregove zgjuar. Jam shumë krenare për ty, Mino. Faleminderit. Që tani e tuti, të gjithë do të quajnë Super Mino. Tani më pëlqen të jem vetëm Mino. Por, e kam edhe një gjë të fundit për ta bërë si superhero. A?
Po pse ma dhe këtë? Super Mino pat një super ide. E kaltrosh? Po, tani kam një super balon. Fal pelerinës e Minos. Jam e gëzuar që nuk jemi super heronj. A e di se çfarë do të thotë se jesh gjatë gjithë kohës një shpëtimtar? Atëherë i bie që të mos flesh kurrë. Dhe duhet të lësh në mes çdo gjë që je duke bërë. Që të ndihmosh. Me qëra fjalët e ndihma, unë po e ndihmoj pak veten. Hej! Shumë të dobish me këto kapset. Shumë zgjuar, kaltrosh. Kjo është bota e Rozit.